O, oh, kemam sa më lëjt shoutout për video në sotshme, o, është prej Skorpionit, ama fatkeqësisht janë nol komentet e video kalume, edhe s'ku mujt me kop screenshot, ama emrin mja përmen, ja përmen, mis barmi në ha kurkujna. Edhe më sa më lëjt shko ke video e sotin, është ta keni po prej thumbnail dhe prej titullit, kena provu gjallit të ndryshme. Po, shumë e vërtet, edhe një video shumë interesante, shpresoj që kam ju pëlqy, edhe ju më spritoni shumë me kliku like-in, me kliku subscribe-in, butonin e zilës me bo all me your notifications sa kur postoj një video dhe kur jemi në live stream, i dini këto adetet, edhe veç shion e videon, so super fire. Edhe më sa më lejt, pare se me vazhdo dhe një me videon, për du me ju thonë që kush ka biznise edhe do me reklamu, atëherë mundëri me më kontaktu dhe Instagram jenë personal, hamzabitqipes, edhe buhut me marveshje, kështu që shion e videon. Po, kema përsa më lejt, jena rektime në video ku mikrofonin jenit e po këtu edhe kena me dal jashtë, kena me testu se qysh kam buni mikrofoni. E di që më keni lip shumë këtë vlog edhe i erdhë koha me po këtu që let's go. Vazhdojmë, edhe mikrofoni mirë, nuk e di a shirë, a nuk shirë, po besoj që është tu pa edhe këtë drita këtu, kështu që vazhdojmë të utje. Edhe që më thamë dhe dullëm jashtë, edhe besoj që jenë të pa po, edhe dritat janë kallë, kështu që dullëm jam jashtë më thamë dhe edhe kjo është audio që jenë të pa ju prej së jashti, edhe besoj që orë një super audio, besoj që orë një super kualitet edhe jenë të shku dhe jenë të qani me blej diçka për video, dhe më tanë në nevejitem për video. A pa s'ka drita qëtu? Kuatit, si, a pa s'ka drita qëtu? Besoj që edhe një ASMR i shkon fort me qëta. Shtu që të nëjnat shtu që shtu të veni edhe vazhdojmë të samme. Ishallë se di, alo se këmë një vetën se që shëmë të një une, ishallë dhe jëmë të një mirë, po ta shumë i tash, ta shumë. E jo, ku jenë shumë se një nëmë dhamë apës TV, unë jam hamë të vëtësu një në këtë një video tjetër, veç para se më janë njës video, se edhe në sërë, mësë haroni me kliku like videon, subscribe channel në ngua pjesë e maps family, edhe buturën e zilis më bo all, me jo notification sërë, kur postoj një video, edhe kur film në live streama. Follow Instagram hamë të këtë që 5, hamë të underline Matt TV, linka dhe këtë qëtëve keni poshtë në description, edhe live që do në atora e non, mësë haroni, hajtëni me në ndjek, bu super atmosferë. O, kema fsa më lejt, qko kjo video, nashtë e keni po prej thumbnailit edhe prej titullit se qko kjo video. Kjo video është taste and review që kena me bu disa produkte që i shumë i në përmarket, mirë për nuk nashkon menja me blejas njerë. Si për shembë mu kur menja së më ka shku me blejt që ta që i ku mblejt sot. Mirë për, thash për video të këshiri shka me bu edhe kur hinë në dyqani i po që ta mu dukën. Shumë përshtachme për video edhe i blejta. I kena këto më thamë dhe këtu. Dhe më thamë janë si kur zhele. Dhe më thamë produkti i par është që kjo kusht hey here this is jelly prej rrushi. Dhe më thamë tash e razojnë edhe këtu. E kena që ta më thamë dhe që është prej rrushi. Êshtë si zhele si se di shka. Tana e kena më thamëlle që kjo që është sour cool jelly stick. Qa që kjo më thamëlle jene të mujtëve po është kusë më ka shku menja me blejtë që ta ta shumë. Masanejna e kena një qëse green apple, a mulle e shilt jeshil elma turqe di edhe turqen. Qa që kjo më thamëlle që që të dukët mrena, veç që të të mrena si kukra që i kaj pas ka dyqy si gërdit shme, po ta shumë se qëfar që i e ka.
Tana, si për të fun, e kena maps family edhe mikrofoni, nuk i tjo të fokusu kamera. E kena edhe qëtë mikrofoni që tu, ku do me thonë, keq kjo e pëmta është zhele. Keq kjo e pëmta është zhele edhe kena me testirat. Po cilën me testue, ose testirat e më përngu që cilën me testu i parë, cilën me testu i parë, dhe? Op, op. Sa me testu i par, aje që më thamë dhe nuk e di a shifën, që i kena këta 4 copa, dhe më thamë me gjithë këta këtu, e në më vetë në buka tia, sani, sani, të mba tia, iq, vish, vësë, kvith, që të mere, që të iq. Dull, mikrofoni i par, tana kena me testirat këto dyt, këto tret, edhe këtë kena me lanë për fun. Kështu që shkumi që ati, Zdi që që shku qenë që kjo, veç du të mi pat do kërshan. Ok, më thonë dhe shimi pas pak, di që ti mërë edhe kërshan. Që më thonë dhe e qela, dhe që që shdo këtë dojnë atë që këne i pak, ta silmin ndrite makaone, dhe që më thonë dhe ta shumë. Nuk e dija që farë, shije pas ka veç pak. Në famu dhe njerë për njerë të koka e mirë veç. Nuk e di asë shfarë. Shije mu nga me dhonë që saj. Një shije që ku me di qëfare. Se di qëfarë shije më famu dhe për e pas ka një shije shumë të mirë kështu që kjo ke produkti. Por që e testum veç pak, okej. Nuk pikon, tani vazhdojna me produktin e dytë i cila është prej mullës së jeshil Green Apple edhe unë kema përmë dhe u rikëtë me vëdan e shpova këtu se me nëzi u qelke edhe i shola e një të mujtë me po që A shje mullë, më thonë dhe ik. A shje mullë, nuk u vrej ka pisha të jytë. Shkojna me sor kull shep shewistik. A që shletëzot kjo, isha ola, jeni të mujtë edhe ju me po, edhe qenë në këtë ku më thamë dhe maj fort ambalajë i paketimi se produkti mrena që më thamë dhe edhe e qenëm tani e shumë se qka në ofronë që kjo gjire që fëngjire ko mrena gjire që fëngjire ko mrena gjire që fëngjire është in real life. Qka përësit edhe qka të vjenë. Ku, ku më thamë dhe për qka për të koka kjo? Shti, a shkrumë për këtu për qka për të, o insan. Grey flowers of candy. Së në gjegja për qka për të koka. Këtë shëqerë. Me thonë, veç të koka, shumë ma e mirë se që kjo. Që kjo të koka, shumë ma e mirë se që kjo. Ama që sajna, alo se njën të jo afrun gratë, këto dy produktet tjera. Ta shumë, ku shkujnë e matë, mëramë tënë, e shumë. Ove. Sëqar. E më thëmë dhe shkojna me produktin e mëram që e kena hej dhe hej hir
Dhe se gjemë i... Që është prej rushi... Edhe që... U qelë dhe kjo... Qelë qelë se këm pangu... What? Asë në gjyës paska të këka edhe të i dukëve, bismillah. Shia rushit ekstrem po vrejet pak. Qëta do të me bu këtë rënditjen, ha? Rënditja, që kjo do me thonë është baba. Me mira e cila saj përket prej kejtve që ti produkteve e konutën 10-10. Të më thonë krasi me këta tjera, kje e konutën 10-10. Tëna shkujna me këtë shkopinjen që e konutën 7.5 prej 10-10 që kjo, 7.5. Masa ne nga shkojna me para fundit kjo prej rushi që e ka notën 5, rafsh. Edhe shkojna me këto që e ka notën 0 ose minus 14, zdi shka mi thonë që është jashtë zakonisht me shije keqe, nuk ke dipse, nështë a mund du këtë, po hitë se dipse. Ama, për kryesore, që kjo më sa mëllet të koka, jashtë zakonisht e mirë. Shumë e mirë të kaka. Shtu që më thamë dhe që ka qke saj përkasin qëtire produkteve, shpresoj që t'ju ka pëlqy, më haroni me bo, like, share, subscribe dhe më thamë dhe, falenderit shumë për supportin, falenderit shumë që pëmë supportoni, Allah ish për blet, dhe shihemi në video plus. Subscribe anë e, shihemi në video tjera, më thamë dhe. Peace out.